Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në Suedi, në kryeqytetin Stockholm, me në zëvëndës kryetarën e shoqatës së rjetit shqiptarë suedez me zonjën Violeta Aliu, me cilën do të ndajmë edhe eksperiencën e saj në drejtimin sigurisht si zëvëndës kryetare e kësaj shoqate, e cila është themeluar një vit më parë. Zonja Aliu, faleminderit që pranuat të jepni këtë intervistë për Alpse dhe ju uroj suksese në një mision që është shumë i rëndësishëm edhe për ju besoj, por edhe për shqiptarët që janë këtu në Suedi. Faleminderit për ftesë. Cili është qëllimi i themelimit të kësaj organizate shoqate që përbën emrin e shqiptarëve dhe suedezëve? Kryesynimet e shoqatës tonë janë ruajtja dhe mbrojtja e historisë, kulturës dhe gjuhës shqiptare. Ne punojmë edhe në lamin e integrus, duke i ofruar aktivitetet të ndryshme bashkëdhetarëve tonë. Cilat janë ato aktivitetet kryesore të cilat ju ofroni për bashkëdhetarët në Suedi? Thjeshta, ku mundemi më taku me bisedu për interesat tona që i kemi të përbashkëta. Dua të cekit që të gjitha aktivitetet tona gjithmonë janë të hapura edhe për shoqërinë suedeze. Kontaktet me shqiptarët në Suedi duhet të adresohen drejt shoqatës suaj apo si komunikoni me ta që të bëni këto evente, këto aktivitete? Sigurisht komunikojmë më së shumti në rrjetet sociale. Dhe këtu kemi kontakt me shqiptarët në të gjithë Suedinë. Me institucionet suedeze, me që është një rrjet i shqiptarë suedez, si e keni komunikimin ose si e keni vendosur rrugën e bashkëpunimit me ta? Ende nuk kemi kriju një lidhje me institucionet suedeze, për arsye se kemi pas parime tjera deri me tani. Kjo nuk do të thotë që nuk do të mirëmi me këtë çështje në të ardhmen. Si shoqat, si jeni të organizuar në brendësi të institucionit, nëse quaj shoqatën tuaj, sa është numri anëtarëve që përbëjnë këtë shoqatë? Në kryesinë tonë jemi 19 persona, kemi një barazi gjinore, jemi në Stockholm, në Malmë dhe në Jönköping. Është dukshme fakt kjo, fakti që keni barazi gjinore, sepse keni kryetarë dhe zëvëndës kryetare jeni juve. Unë do doja të ndalesha tek eventet, ju tha që merremi me eventet dhe me organizim shqiptarësh, duke qenë se një shoqatë shqiptare suedez. Çfarë synoni të arrini? Si, cilat janë objektivat tuaja në të ardhmen, sepse vetëm një vit keni si organizatë? Vizioni jon është që shqiptarët në Suedi me pas mundësi më organizu edhe më mirë, për me pas mundësi më organizu, na do të me pas djeni për njëri tjetrin. Për këtë arsye, ne e kemi formu këtë shoqat me të rinj shqiptar, akademika, edhe synimi jon është që ne me punën ton të bëjmë më të lehtë për njëri tjetrin, për bashkëdhetarët ton me komuniku me njëri tjetrin dhe me gjetë kontakte. Përveç se të komunikoni, më tej pasaj që shtrihet aktiviteti duke bërë aktivitetet për bashkë, besoj. Sigurisht që po, me bashkëpunu me njëri tjetrin, ka shoqata të shumta në Suedi, kryesorja është që ne me pas djeni për njëri tjetrin dhe me mujt me bashkëpunu edhe më shumë në lamit të ndryshme. Është vështirë të organizohen shqiptarët këtu? Jo, nuk e besoj që është vështirë. Normal, ka qenë, është vështirë kur s'ki djeni për njëri tjetrin. Kjo është vështira. Për këtë arsione, e cek edhe më herët, vizioni jonë është që ne t'ja lehtësojmë shqiptarëve dhe bashkëdhetarëve dhe shoqërisë suedeze të kenë më lehtë na kontaktojnë, varësisht për çfarë arsye ata kanë ose nevojë. A keni kontakt me shoqata të tjera shqiptare që janë në Stockholm apo në qytete të tjera të Suedisë dhe që ushtrojnë aktivitetin e tyre, ndoshta për të krijuar edhe një rrjet komunikimi me shoqata të tjera, e kam fjalën? Kemi kontakt me shoqata të ndryshme dhe i mbështesim ata ashtu si ata na mbështesin neve. Kemi qenë Library Project e kam pas një loj neje në Stockholm, nuk di sa jeni në djeni për atë projekt. Kemi qenë edhe natë pranje shumë ato dhe kemi marë pjesë. Do me thonë, ne i mbështesim shoqatat që punojnë për kombin tonë. Vireta, cilë është numri shqiptarve që janë në Suedi dhe që ju keni informacion për ta dhe që ushtërën aktivitetin e tyre të ligjshëm, besoj? Numri i shqiptarëve në Suedi është e pamundur ta dim, se si që dim tonë,
na kena shumë shqiptarë që jetojnë në për troje tona dhe ata du të mu pajis me pasaport greke, macedonase, kosovare, malazeze dhe serbe. Dhe kur një person vjen në Suedi, ai regjistrohet simbas pasaportës dhe jo simbas etnicitetit. Për këtë arsye, numrimi i shqiptarëve në Suedi është pak e vështirë ta dim. Këtë është e vështirë dhe nuk mund të kemi një numër definitiv, po sigurisht numri i madh i shqiptarëve është i dukshëm edhe në Suedi. Ndoshta do të ishte më i mirë komunikimi mes elitë diplomatike të Shqipërisë dhe të Kosovës që janë të akredituara këtu në Stockholm për të patur edhe një panoramë më të qartë të realitetit shqiptar këtu. Ne faktikisht kemi qenë në një takim me ambasadorin e Shqipërisë, ku ai ka qenë iniciatori i këtij takimi. Ato kemi pas mundësi të bisedojmë ne për vizionin ton dhe të krijojmë një kontakt për bashkëpunime në të ardhmen. Sharxhe Sedat Burniku në ambasadën e Kosovës ka qenë pozitiv me themelimin tonë kësaj shoqate, kështu që ne kemi shumë raporte të mira me ambasadat tona. Jemi shumë mirënjohës. Mirë, atëherë Violeta, unë ju falenderoj për intervistën, ju uroj shumë suksese dhe ju dëshiroj që të arrini objektivat që ju keni vendosur drejtimit të kësaj organizate, këtij rrjeti, bashkërisht sigurisht dhe me drejtuesit e tjerë të shoqatës. Faleminderit shumë. Të ndërruar teleshikues, isha me Violeta Aliu, zëvendës kryetare e shoqatës së rrjetit të shqiptarë suedez në Stockholm, në Suedi, bashkëqimi sërish.